9 vite e priti me pa durim momentin kur do të përjetonte për hir të parë ndjesinë të bërit nën. Dhe fati e deshi që Luljeta Palushi të sillte në jetë binjak dhe të përjetonte dy gëzime për një herë. Lumturia për Luljetën ishte e pafund, që në momentin e parë që i mori në duar dhe ushtua çdo ditë me rritjen e Faustinës dhe Jonasit, që sot janë 11 vjeçar. Pas 9 viteve janë këta të binok, se ne ka dhoru Zoti, jemi kon shumë të lumtur, edhe vazhdojmë të jemi të lumtur me ta. Spori, ju uroj të kenë shëndet, të kenë jetë gjatë, të jenë të lumtur, të kanë vetë besim në punën e vetë, në talentin e vetë, e të jarrin sukseset e veta aty ku këta dëshirojnë. Edhe na si kemi, si prind që kemi dëshirë të shohim si është mas mire, të jemi të lumtur çdo herë me ta. Faustina ka talent të jashtë zakonshëm në pikturë, të cilin e oma ja vuri re që kur ishte vetëm 3 vjeçare. Të tyre i kemi, sidomos të vajzës, i kemi pa qysh në kohën ma herët, qysh moshën 3 vjeçare, i kemi pa se kjo ka talent vizatimin, ka bo vizatimet ndryshme, natyrë, fustana, ose shfar do që ka po, dishka një lullë, i ka shprej talentin e vetë. Për punimet e saj të mrekullueshme, Faustina ka frymëzim të momentit, kur inspirohet për të pikturuar, neglizhon çdo punë të momentit, madje edhe kur ka kohën e gjumit. Ky është fustani i kaltërt, i cili e kam bërë pak para se me morë gjumi, sepse më ka rënë në mendje dhe kam pas dëshirë të realizoj, mos të lë për ma vunë. Ma shumë kur të qikoj televizor me vlovin tim, vetëm filloj kështë adhën të prejk trupin edhe mendoj hajtë për vizatoj të baj një model të shtëm. Në mesin e rreth 200 punimeve, 11 vjeçarja ka disa të cilat janë më të preferuarat e saj dhe kanë histori më interesante. Në total kam shumë, po në dosjen që i kam bledhë të tjerat janë 204-205 fustana. Kjo është në moshën 3 ose 4 vjeçare, e cila janë bazu në filmin vizatimor të Sirena Vogel, edhe kam dashur me bë me vizatu këto, disa sirena. Këto janë disa fustana që i kam bërë në moshën 4-5 vjeqare dhe vetë nga mendja ime më kanë pëlqy shumë. Kjo është fustani për 28 në tërën, e kam bërë në moshën 4 vjeqare, cili më ka pëlqy, po më ka dukë pak më ndryshë. Kjo është një fustan ngjyrë e hirit, pak sikur me të pink. Amo vetëm kam dashur me realizu një mendim temen, në kohën e lirë. Po qepja filloj për të dosjes. Kjo është fustani që e kam bërë dje, është me dica. I kam marrë kira që i baj edhe gjitha i baj prej mendjestime, nuk kam dëshirë mi marë, për shumë, mi kopiu nga tjetër kush. Ma shumë kam dëshirë mi bo vetë. Kjo është fustoni në gjyrë pink, pëlqen shumë. Tash, kjo është fustoni i kush, i cilën e vetë, për shumë, ja vaj kështë. Nga mendja ime, një mësuar vetë. Edhe që nga mbusha 3 vjeqare, kam menduar që atin do të më konë ma mirë trupi, se jo atin kështë që shibojnë. Kjo është, janë edhe rroba, fustan ma shumë, framirk, i cili është me bluzën kombinim edhe me këpuca. Kjo është një tjetër fustan, cili e kam bo vetë, me dëshirë teme, në binër men. Këta një mëngjes, jam së e kam bo heret, nuk kam di që farë të bëjë edhe kam bo një fustan në karonë në mendje, e kam bo këta. Kjo kënina është tëllë e me dita. Sepse kam dëshirë
pus me lënë mendimin tim me më hup për me bo fill, sa është prej këtune se i kam zgedh janë 4 prej 13-tav. Kjo është një fustan gjyrë blu i cili është me dziza, nuk janë dziza së kërë të fiston aftë tjerë, po janë kështu originale, cili kjo është që më ka pëlqish shumë. Pas taj vjen edhe kjo gjyrë kafe me dzizë, më ka pëlqish shumë, këne nda materiale, edhe më duket se këtu edhe këtu e ka një shumë a shumë. Edhe kënë gjyrë gjelbërt, kam bo ma shumë sukur natyra, jam mundu me bo. Më ka pëlqy këto format që shë kam bo. E, a më bëna në të jam inspiru të gjelbërimi o bërë të temë, më ka pëlqy atër i kam marrë këtu edhe në gjyrat e lullev. Kë është një fustan me 30 fila. Kënena është krejt me dziza, kënena është vetëm e ngjyra, i thjesht, i cili njëherë më ka duk i kesh, po tash më pëlqen ma shumë. Edhe kë i virdhi, krejt nga mendja ime, këtu kam shku me dziza, ama ja kam gjyshu edhe pak dzizat më duk pak ma interesant. Kjo është i pari fustan që e kam bo për i krejtve, i cili më ka pëlqy shumë dhe këto pjesa modelit edhe vetë kam dasht me zgjedhë në gjyren pëmbë se më ka do kësi u ka përshtot ma shumë. Ndryshe nga motra e ti binjake, Jonasi pëlqen muzikën dhe sportin dhe ëndrat e ti lidhet pikërisht me futbolin dhe këngën. Futbolist, sepse më pëlqen futboli si sport edhe thamë për mu është sporti ma i miri. Unë pëlqen futbolli, pas taj më pëlqen muzika, sepse mendoj që muzika është relaksuese dhe ndo njerë kur të baj dhe ty atë shtëpisë nga shkolla, ndë gjej muzikë që më pëlqenë mua dhe që më dukën relaksuese, sepse muzika është shumë e mirë edhe nuk ka kur që nuk e preferën. Ndo njerë nashta nuk i pëlqen ndo njerë nëjkuj, por më pëlqen shumë.